Përshëndetje, do jemi sërish bashkë në këtë hapësirë informative. Duket se puna për fjalorin e madh të gjuhës shqipe është drejt përfundimit. Ka pasur sot një komunikim tjetër, një diskutim, një mbledhje për sa i përket mënyrës se si po punohet dhe për të vendosur dhe për të diskutuar gjitha detajet, por për të folur më shumë kam të ftuar në studio pedagogun, një herazi dhe zëvendës kryeredaktorin e fjalorit të madh të gjuhës shqipe, zotin Shezai Rrokaj. Zotë Rrokaj, faleminderit që jeni me mua. Edhe ju falenderoj për ftesën. Për të zhvilluar bashkë këtë bisedë interesante për një çështje të një fushë tjetër, jo asaj politike, e që ka të bëjë me leksikografinë apo me gjuhën shqipe në tërësi. Dhe që ne si Rrotës 24 përpiqemi që të promovojmë her pas here, unë e thash në krye të herës që ka pasur një mbledhje ditën e sotme ku janë diskutuar shumë çështje. Në çfarë faze të punimeve jemi dhe çfarë u diskutua konkretisht? Ne zhvillojmë periodikisht takime për të parë deri ku jemi, me afatet, natyrisht, si që kanë gjitha institucionet edhe raportohet një në tre muaj ku jemi me ecurin, sepse janë, këto vepra janë shumë të mëdha, dhe, por nuk pati një rregullsi nga pikpamja e afateve mezi përfundojnë. Kështu që deri sot ishte një takim për të parë se ku jemi me fazën e qershorit që është një deadline, ta themi, një afat përfundimtar i hartimit në tërësi të fjalorit nga hartuesit. Pastaj është një punë tjetër që fillon me redaktorët, çdo njëri prej nesh, pavarësisht se unë jam zëvendës kryeredaktor, jam edhe redaktor i një grupi prej, drejtoj 8 shkronja. Për këto 8 shkronja, se cili nga ne do t'i shikoj më nga afër pasi hartuesit të ne i kenë dorëzuar. Pasi kryet kjo punë, natyrisht dorëzohet në, ta themi, në kompjuter për të parë se si mund të unifikohen shumë probleme që kanë bëjnë me emërtesat të vogla, të caktuara të njësive që janë pjesë përbërëse e fjalorit. Pasi unifikohen dhe këto, është një proces tjetër i korektorve për probleme që mund të kenë shpëtuar të gjuhës. Dhe pas kësaj, fjalori do tjetë i gatshëm fillimisht online, si që thuhet tani, rreth fundit të këtij viti, nga nëntori ka një afat, nga Akademia e Shkencave, dhe vitin që vjen është menduar që të dalë varianti i shtypur i fjalorit që përkundër fillimit që ishte menduar të ishte 90.000 për kërshërinë e teleshikuesve do të jetë shumë më i madh se kaq. Saktësisht nuk mund të jepet një shifër sepse ende futen njësi nxirren nga kjo punë që bëhet për ditë, por mund të shkojë 110 deri në 120.000 fjalë. Si lindi ideja? Si lindi? Ishte një nevojë, ishte një thirrje, ishte një kërkesë e Akademisë së Shkencave? Dhe çfarë u bëri bashkë gjithë ju anëtarëve që jeni aty? Projektuesit e idesë kanë qenë dy akademik të shquar tanët, profesor akademik, profesor doktor akademik Jani Thomaj, një nga më të mëdhenjtë që kemi ne dhe më të respektuarit në fushën e leksikologjisë dhe leksikografisë, bashkë me profesor doktor akademik Walter Memishaj. Këti grupi janë bashkuar rreth 40-50 tani që punojnë, se më parë se kaq për të grumbulluar korpusin, i themi ne, ose tërësinë e fjalësit, nga të gjitha botimet që janë realizuar deri më sot, kam punuar, ta themi, rreth 200-300, ta themi, punonjës shkencor të niveleve të ndryshme. Fillimisht u morë gjithë materiali që është grumulluar tashmë në Institutin e Albanologjisë, dhe fjalorë të ndryshëm që janë prodhuar her pasere. Pra ka një përvojë të trashëguar, që nga fjalori 54-s, fjalori 1980-s, pasaj 2002-shi, 2004-a, 2006-a, ka një 2020-a që është prodhuar, krahasti janë prodhuar dhe fjalorë të tjerë që janë edhe dialektorë,
janë edhe terminologjikë. Dhe kësisoj është një përvojë. Kras kësaj u punua përsëri në teren për të parë nëse kishte fjalë, sidomos fjalë të fundit që janë futur me dojmos në gjuhën shqipe, të cilat ne nuk i përjashtojmë dot për aq kohë sa folësit i përdorin ato, dhe të cilat po është menduar që një pjesë e tyre që kanë zënë shtrat tani në përdorimin e gjuhës shqipe, ne të t'i përfshim. Pra, është një fjalor shumë i madh, ku punohet një qendër, punon Instituti Albanologjik në Prishtinë, punon një grup në Kalabri, punojnë 7 grupe këtu tek ne, pra paka shumë janë rreth 40 punojnë shkencorë në ndrejtimin e profesorit akademiku Tiani Thomaj, të cilët punojnë, se cili ka marrë detyrat e veta, raportojmë her pas here, me qëllim që të arrim. Sigurisht, si që janë veprat e mëdha, fillimisht mendojmë të nxjerrim online edhe për të marrë një feedback, një vështrim, edhe nga gjëra që mund të kenë shpëtuar, sugjerime. Ne nuk vuajmë nga, si thua, megalomania për të pasur një fjalor të përsosur. E rëndësishme është që ai të jetë i përshtatshëm dhe i dur për gjithë gjendjen që përfaqëson gjuha shqipe sot, e përdorur në të gjitha trevat e saj. Do ta ketë këtë synim, do jetë shumë i zgjeruar dhe mendojmë që të jetë një shtrat i mirë për të bërë një prerje, ta themi kështu, një fotografim të gjendjes së gjuhës shqipe në vitet 2000-2030. Kjo është një gjë shumë e mirë, sepse e para deri më sot ne nuk kemi arritur të kemi fjalor të kësaj madhësie. Deri më sot ne fjalori më i madh që ne zotrojmë sot institucional, sepse ky është fjalor i gjuhës standarde shqipe, jo i gjithë gjuhës shqipe. Dhe për të mbritur te ky fjalës, fillimisht është grumbulluar një fjalë shumë herë më i madh, me shifra shumë më të mëdha se sa këto që janë, por natyrisht ky fjalor është normativ, i shërben gjuhës standarde shqipe, gjendjes në cilën ndodhet kjo gjuhë në përdorim, duke marrë parasysh edhe arealin shqipfolës në të gjitha trevat ku edhe në diaspor, ku gjuha shqipe flitet, por njëkohësisht edhe zhvillimet që gjuha standarde prej 72-shit e këtej ajo ka pësuar. Pra, është një fotografim i mënyrës se si shqiptarët përdorin sot në gjitha trevat gjuhën shqipe, natyrisht ka një pjesëmarrje jashtëzakonisht të madhe të fjalësit nga gegnishtja, sepse fjalorët e sotëm standard i kanë një detyrim, ta themi, të madh përdorimit të një fjalësi jashtëzakonisht pasur që vinë nga gegnishtja, ka një prurje shumë të madhe nga fjalësi teknik, teknologjik i përdorimit sotme, por ka gjithashtu edhe përfshirje të një fjalësi që ose është i huazuar, ose është edhe i përshtatur fal hapjes që ka pësuar shoqëria shqiptare, dhe fjalësi duam s'duam ne, në momentin që folësit e një nevojshëm të përdorin, ata që bëjnë fjalorët janë detyruar të respektojnë forcin, sepse ai vendos për fatin e gjuhës dhe nuk vendosin gjuhëtarët. Gjuhëtarët studiojnë çfarë ndodh, dhe atë që ndodh e marrin dhe e fotografojnë dhe u japin forcëve për ta, si thua, për ta përvetësuar, për t'u edukuar, dhe mbi këtë bazë her pas here ndërhyhet për të ndërtuar edhe fjalor akoma edhe më të mëdhenj. Por është një hap shumë i madh. Ja themi, s'kemi pse ta fshejmë, është tre fishi, synohet të arrijë tre fishi i çdo fjalori ekzistues. Pra, nga 40.000 që i kemi, ky synon 120.000, është një punë e zakonshme. Që... Ky volum është mbushur, ndjesë, për ndërpris profesor, është mbushur me fjalet e huazuara
që ju po thoni, apo janë bërë grumbullime dhe studime akoma më shumë të fjalorëve të mëparshëm, të cilët nuk kanë qenë përfshirë në një fjalor të madh të mëparshëm, të mëhershëm siç ka qenë? Pra te ky fjalori që ju keni menduar që do të promovohet, siç e that online fillimisht dhe më pas edhe në formatin e shkruar, janë gjitha këto lloj fjalorësh? Atëherë, një shoqëri përdor në gjuhën e vet fjalësin për cilin ajo ka nevojë. Kur gjuhës i mungojnë një tërsi fjalësh që do e mos nga hapja e shoqërisë bëhen të nevojshme për të përdorur, natyrisht shoqëria do t'i përdorë, sepse nuk ka gjuhë tërsisht të pastra. Natyrisht ne nuk duhet ngatërrojmë me fjalët e huaja të panevojshme, për cilat gjuha shqipe ka gjësit e vetë. Kështu që ne në këtë rast shfrytëzojmë në radhë parë fjalën, ta themi, e gjuhës am, dhe në ato raste kur ajo nuk i përgjigjet për shumë sfera të zhvillimit të teknologjisë, të terminologjisë, në fusha nga më ndryshme, nga mjekësia, biologjia, kimia, matematika, por edhe interneti e gjithçka, kur shoqëria hap, apo edhe politika, hapjet ekonomike, politike, gjithçka, shoqëria duhet i përgjigjet. Në këtë rast, atë që bëjnë ne që hartojmë, bëjmë një baraspeshim midis nevojës për të përdorur fjalën dhe burimit autokton që ne kemi. Në rast se burimi autokton është, ne i japim përparësi burimit autokton. Në rast se edhe në burimin banane, ne nuk e kemi as tradit, siç nuk kemi as avokado, etj., apo tablet, nuk i kemi. Siç nuk kemi pas edhe fjalën kek, e kemi marrë nga gjuhë të tjera, por e përdorim. Supermarket, pra, market, ngushta. Po, të gjitha fjalët që janë futur, ne gjuhët japin dhe marrin. Është historia e gjuhëve, është historia e marrëdhënieve. Gjuha shqipe ka dhënë dhe ka marrë nga gjuhët e tjera. Imagjinoni në fushën e mjekësisë, ndërkombëtarizmat, mjekët sot e gjithë ditën shkrojnë në latinisht. Pra, gjuhët nuk vuajnë nga ideja pse duhet marrin. Gjuhët duhet të ruhen në aspektin që nuk duhet të synojmë fjalën e huaj, kur fjalën e gjuhës am ne e kemi. Dhe në këtë këndvështrim, mendoj që edhe grupi i hartuesve të fjalore e kanë parasysh këtë gjë, ato fjalë që do kenë një problem në drejtë shkrim, si që janë fjalë që përdorin në W-un për shumë në anglisht, por që gjuha shqipe nuk e ka si shkronjë, është menduar, ka një mendim që të përfshien në fund të fjalorit, të kfaqet e verdhat fjalorit, si që ka dhe ndoj mendim tjetër që janë gjera shumë të reja dhe edhe diskutohen edhe ne do përpiqemi që gjithsesi të japim në trajtën në cilën shfaqet dhe përdoret fjalësi i sotëm, gjuha e sotme shqipe në përdorim. Pastaj mënyrën se si duhet pasur parasysh për shumë dhe terminologjia e huaj ose terminologjia shkencore, do të thotë një vend të caktuar, sepse ky është fjalor shpjegues i përdorimit të shqipes, nuk është fjalor terminologjik që të merret posaçërisht me fushat përkatëse, si që është kimia, biologia, gjuhësia, ku jam unë, etj. Pra, do marë atë pjesë që është e nevojshme për një përdorim të gjerë të fjalorëve shpjegues normativ, si që ndodhë edhe në gjuhë të tjera. Po dialektet, a janë përfshirë në këtë fjalorë? Dhe nëse po cila? Dialektet në radhë parë, sepse dialektet janë ato, ta themi, përrendë që ushqejnë lumi dhe lumi u shqen detin, do më thënë. Pra, dialektet, me siguri, çdo gjë që ekziston dhe është e nevojshme dhe është e veçantë, shpreh një kuptim të veçantë, ka një funksion të veçantë, do të përfshihet. Unë ju thash, rreth 20.000, ndoshta fjalë, 25.000 janë menduar
nga gegnishtja, po aq edhe nga toskënishtja, po aq edhe nga ta themi nga të folmet caktuara të gjuhës shqipe, kur futet në standard një fjalë, ne i themi fiton drejtën e qytetarisë. Pra ne i veshim një kostum që ne mendojmë se kjo fjalë është pjesë, duhet bëhet pjesë e gjithë, pavarësisht nga vjen. Ajo do marrë një uniform të saktuar, dhe uniforma është se duhet të shërbej gjithë. Pra, ne mund të marrim nga një forme, nga një dialekt, por statusi që i japim, në përmjet standardizimit, është që kjo fjalë të shërbej jo vetëm forësve të asaj krajine, por të bëhet pjesë e një fondi të integruar të gjithë shqip forësve. Profesor, doja të pyesja, cila ka qenë vështirësia më të mëdha? Fakti që keni qenë shumë emra, 40 thatë studiues që kanë marrë pjesë në ndërtimin e këtij fjalori dhe ka pasur debate pse jo për ndoshta për fjalë të saktuara duhet përfshihen ose nuk duhet përfshihen, apo gjetja e informacionit për të bërë pjesë të fjalorit. Të gjitha bashkë, do të thënë gjetja e informacionit, ne kemi një traditë në leksikografi që për hir të së vërtetës është shumë e mirë. Por është e pamjaftueshme. Nga ana tjetër kemi një periudhë rreth 50 vjeçare që standardi po kalon nga Kongresi i Drejtshkrimit dhe Këndej 72-shit, pra 52 vjet sa i bie. Por kemi edhe një areal geopolitik ndryshe sot. Nëse deri në vitet 90 kufit politik ishin të kufizuar dhe komunikimi midis shqiptarve ishte shumë i vështirë, duke sikur Shqipja ishte një arkipelag ishush, po të izoluar nga njëri tjetër, dhe zhvilloi një Shqipe për çdo ishull, ta themi Shqipja Malizi, Shqipja në Kosovë, Shqipja në Maqedoninë e Veriut sot, të Arvanitasit, Shqipja të Karbreshët, të Këshumerat. Pa folur këtu për Shqipen politike, të Shqipërisë politike, që edhe ajo kishte problemet e saj të dialekteve Tosk, apo të Geg, apo edhe të folmen në përshë. Pra, sot jemi në një geopolitik të re, fjalët bashkë me idet, bashkë me mallrat, bashkë me njerëzit, janë vënë në qarkullim. Pra, shqiptari bashkombas është vënë në lëvizje duke ka përcyer territorin e ngushtë në cilin ai ndodhej para viteve 90 apo dhe më parë. Dhe bashkë me të kemi një shqipe që po pson ndryshime të mëdha dhe është vështirë ta trajtosh si dialektore, si të folme ta zem, për shkak se ne kemi spostime të popullsive nga Kuksi në Batore, në Kamz. Kemi spostime nga Korça në te Kodredjelit. Një grup i madh, domethënë korçarës nga Skrapari e kështu me radhë. Pra, shqiptarët nuk janë më ata të izoluarit e të folmeve, dialekteve të dikushme. Janë në një qarkullim shumë të madh. Dhe kësisoj, është vështirë që të mbash qëndrimet të prera mbi konceptin është fjalë dialektore, apo është fjalë, ta themi, qytetare, apo normative, apo standard. E standardit, zyrtare. Në këtë vështrim, ky fjalor do të jap një përgjigje, dy gjërave. Para, do të kërkoj të përmbledh që nga Arbëreshët, Kosova, Malizi, Maqedoninë e Veriut, gjithçka që gjykohet që ndjek rregullat e një drejtshkrimore të një standardi, cilin rregullat e cilit janë vendosur dhe nuk është vështirë që të ndryshojnë dhe s'duhet të ndryshojnë. Dhe nga ana tjetër, duke e mbledhur gjithë të falë fjalës në fjalor të tillë, e para ne bëjmë një prerje të parë të gjuhës shqipe në këtë këndvështrim, por e përdorim atë dhe si një mjet edukues. Fjalorët nuk janë vetëm ta themi inventare që ne numërojmë fjalët cilat janë si janë, por në përmjet tyre, ju për shumë gazetarët, në qofë se do keni një problem që një fjalë ju shkon natyrshëm në
në mendje, por hapni fjalorin, nuk e gjeni atë fjalë, thoni, bo, e pas kam ditur gabimun. Por, po të hapni këtë fjalor, për shumë, me shumë gjasa, ju do të gjeni, dhe atë fjalën që juve ju vjen natyrshëm, edhe që në fjalor të mparshëm nuk do të gjeni. Si kundër mund ndodhë edhe që mund mos e gjeni, por asnjëherë fjalorët nuk janë të barabartë me themin e gjuhëtarët, me atë që ne ndjejmë për gjuhën tonë si tipar natyrori qenjes sonë. Kjo vjen e para. Fjalorët gjithë këto janë, ta themi, janë inventare, janë grumullime të cilat herë edhe hartuesit shikojnë, vlerësojnë, duhet vënë, s'duhet vënë, pse ta vëmë, bën debate. Prandaj aty zhvillohen shumë debate për rregullat, si do t'i vëmë, pse duhet vënë kjo, për çfarë ka kjo me këtë fjalë, pse kjo një sifra zoologjike. Është, ta themi, një laborator që çdo gjë shikohet me mikroskop. Është punë shumë e vështirë, se janë shumë fjalë, dhe ka, jo për çdo gjë ne bjem dakord. Do më dhe ne bjem detyrimisht me shumit zvotas dakord, po jo gjithmonë të gjithë kanë të njëjtin mendim. Për shumull, dikush thot, pse mos ta lëm x fjalë, krahinorizëm, krahin, që vjen nga një krahin e caktuar. Për shumë, unë kam qenë kundër kësa ide, se them me ide që qofse i fjalë e jep drejtën e qytetarisë, të jetë pjesë e gjithë gjuhës, pse do të ndëshkosh ti të thuash është pjesë vetëm e atyre dhe s'kanë të drejtë që këtë pasuri ta kenë edhe folësit e një krahine tjetër. Ju, a këtë duhet tjetë, prandaj është shpirti i përbashkues i një kombi, në mënyrë që fjalët nuk janë thjesht se i përdor një krahin dhe se pas kësh këtë të drejtë ta përdor dhe një krahin tjetër. Këtë element përbashkues, fjalorët e realizojnë, shërbejnë si edukim, dhe shpresojmë shumë që të kemi bërë apo të bëjmë më të mirën, dhe natyrisht jemi të hapur gjithmonë për të pritur edhe sugjerime edhe mendimet tjera, sepse natyrisht punën e bëjmë ne, por gjua e gjithëve. Profesor, dhe një pyetje të fundit, por duaj një përgjigje të përmbledhur pasi jemi në fund. Është e dhimbshme të thuhet, por a është në rrezik gjua shqipe? Ja. Nuk është. Unë jam kundër këtyre personave që flasin në mënyrë alarmuese. Shqipja nuk ka qenë në rrezik edhe në kohën kur nuk ishte shtet, ka mbijetuar edhe pa shtet. Sot që ka, sa kemi? Dy shtete i kemi zyrtar, Kosovë, Shqipëri, Maqedoninë e Veriut, jemi element shtet formues, që besoj nuk është në rrezik, por një gjë është e rëndësishme që sa më shumë të kulturohemi në gjuhën amtare, sa më shumë të lexojmë, të përvetësojmë, gjuhën tonë, kulturën tonë, aq më të imunizuar ne jemi nga ndikimet pa nevojshme të gjuhëve të huaja. Profesor, shumë faleminderit që gjithë pjesë jona dhe na ndat detaje nga ky fjalor i madh që kam përshtypjen që për ne gazetarët, por jo vetëm, do jetë tepër i nevojshëm. Faleminderit për ftesë. Do kalojmë në një hapësirë publicitare, ndërsa në orën 19:00 do dish një edicioni sportiv nga kolegët e RTS Sport.